teoria e posashme kundër korupcionit dhe krimit organizuar ka dorzuar në gjukatën e posashme kërkesën da ishtë drejtorit për gjishëm të thoma gëllësi dhe tre ishtë vartësve të ti që persona në fjarë që mbajnë në arrest me burg, tashmë gjukata do të caktoj orën për shullimin e masës së siguris, masë e cila pritë të shvillohet nesër. Më peste torë, prokuria e spaku të i kërkoj gjë kë kë os të vendos masën arrestit me burg da ishtë zyrtare pasi nga përgjimet e kryera kishe marë indicje që shtetasit që kishin abuzuar me tenderin në kanalit RTSH Agro mund të dilin jashtë Shqipëris. Gjytarja Flora Haradina e firmosi urdhe të cilat u ekzekutuan pas ditën e 7 të torit, si pas pak gëllë që i ka shpalur procedurën e tenderit për pares e merte miratimin nga ama dhe bordik për hapje në kanalit e të vëshë agro në tenderin për plerën e pajisjeve si kamera të tjera kanë qenë dy kompani Eurocontact dhe TPS, kjo e fundit është ankuar për parregullsi në tender, së bashku me Gëllçi në prangaran dhe tre anëtarët e komisionit të vlerësimit të ofertave, Ervin Muraj, Alban Malaveci dhe Julian Tapia.